Ta fëmi kanë zgjedhur që në këtë mënyrë të freskon e të përbalojnë temperaturat e larta në Kosovë. Pak qytetar shihen duke u endur në sheshet e Prishtinës në mesditën e së hënës. Ministria e Shëndetësisë ka dalë me një vendim pas rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Sipas vendimit, gratë shtatzëna lirohen nga puna. Në rast të pamundësisë lirimit nga puna, të njëjta duhet të punojnë nga shtëpitë. Në po të njëjtën periudhë është marrë vendim që qytetarët me sëmundje kronike të punojnë me orar të shkurtuar deri në 4 orë në ditë. Ndërsa puna në sektorin e ndërtimtarisë në ambiente të hapura është ndaluar nga ora 11 deri në orën 17 në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Këto vendime vlejnë deri më datë 20 të këtij muaji. Varësisht prej temperaturave që mbizotrojnë gjatë muajit korrik dhe gusht, ndërmerren masa të tjera thuhet në vendim.